që në vulej, një serë dhe në shkodër. Faleminderit, mirë se u gjeta. Një dëshirë e hershme kjo juaj për të provuar panelin e vllaznisë? Po, gjithsesi se kam pas një dëshirë edhe një qejf me ardhën në shkodër me provua si është me lëmë klubin e vllaznisë. Gjithsesi. Nga tuzi që vini, ka shumë tifozë vllaznisë. Është kjo një arsye më tepër që edhe ju zgjodhët këtë skuadër? Po, absolutisht. Ka edhe tifozë që vijnë gjatë gjithë kohës me shikuar ndeshjet e vllaznisë. Prandaj e pranova, kisha edhe disa oferta, si që e thash edhe më parë, por e pranova ofertën e vllaznisë. Më pëlqyen nga për shumë aspekte dhe jam i kënaqur që e kam gjetur. Tifozët presin shumë nga Kristian Dule. Po, e di këtë gjë, me siguri që jam gati ta jap vetin për klubin edhe për qytetin. Shpresoj se do i arris qëllimet e klubit së bashku me kolegët e mi. Cilët janë raportet tuaja të para në skuadër? Si ju kanë pritur? Po, skuadrat tuaja më kanë pritur shumë mirë, shumë bukur, janë fantastik. Dhe ishte servitja e parë. Tash shohim ka kohë për të bukur, për të mirë, jam i kënaqur. Por tek vllaznia do të ketë konkurrencë, është përgatitur Vulej? Po si jo. Normalisht. Te i klubi i madh nuk mundesh më orë nëse s'ke konkurrencë. Është normale. Cili është synimi i Vulej në aspektin personal por edhe atë të ekipit? Ato, në aspektin personal s'presoj që do të bëjnë një sezon siç kanë bërë dy sezonet e fundit, ndoshta edhe më mirë. Gjithsesi që vllaznia është një shans perfekt për mua që ta tregoj veten. Mos e ndoj shohim sa i përket qëllimeve të ekipit. Këtë gjë e parashikojmë së bashku me stafin edhe me lojtarët. Në Shkodër janë kënaqur me kupat, janë fituar dy radhë kur duan titullin kampion. Po, vërtet. Nga ajo çfarë keni parë ju në këto ditë para tek vllaznia? Po, gjithsesi se ka cilësi në ekip. Gjithë lojtarët besojnë në atë punë që mund dalim si jetë. Kampion pas shumë vjetër se Shkodër e prit këtë gjë me pa durim, dhe besoj që do ja arrisim. Sigurisht që ka cilësi. Mirë.